Kështu thot qysh e bëri ti Shqipërinë, thot hajde ikim të gjithë. Je më zemra mos ikni. Mos ikni po mos i qini motra në plak. Mos ikni më çuna po majni gjërat mirë, rregullojeni, dashurojeni vendin e juaj. Mos e vidhni, mos u vrisni me njëri tjetrin, mos na dashuroni njëri tjetrin vetëm 28 nëntor. Putheni njëri tjetrin edhe gjatë ditës, edhe gjatë jetës, edhe 365 ditë tjera. Dashuroni vendin që e ka dhënë Kastrioti, nona, baba, gjyshi. Toka që neve kena rujt, e kanë rujt parët tanë me aq mund e me aq gjak, sot e keni qelbur, duke marrë ushqime të skadume, duke lënë vendet pa ujë, duke pritur politikanë të korruptuar që po vjedhin gjakun tuaj, shpirtin tuaj, nëna me 80.000 lekë pension. Juve duke u vrarë gjithë ditën nëpër rrugët e Tiranës nga mëngjesi në darkë, se folni për Italinë, folni për jugun e Italisë për mafie. Ça interesi tjella, haj sa bo Italia me 80 milion banor, bo gjithë vitin e i bojmë për 2 javë në mes Tiranës, mes qendrës. Ishim më dagus një të vra njëri tjetrin, na boni jo po mafia ndej, jo po krimi, ku ka s'ka si vend botës që ka krimin më të lartë se sa ne. Në asnjë vend botës i kanë shkatru Gjermaninë, Francën, këto që fol Gjermania që kena marrë fund. Ka marrë fund Gjermani, ka drita 24 orë, ka shërbimin social, ka shërbimin spitalor, ka job centerin që t'je para kur ti s'ke lek, ka mundësi të t'japi lek për pensionet e prindërve tuaj, të pagun shtëpinë, të pagun gjonat, po i prishet vendi, po i prishet nga afrikanët, nga arabët, nga sirianët, nga palestinezët, e gjitha rasat e tyne. Këta, kurse neve s'po na e prishin këta, ne jena duke prish ne, nuk po vij huj ty, shqiptarët që të kanë hik ty, nuk është se kanë hik shqiptarët se kanë dalë dot, po nuk po luftojnë turkun, s'po luftojnë as serbin, as grekun, po nuk ja del dot me luftu shqiptarët atë plak. Sepse pastaj çka kuptimi ka që ti je shqiptar? Ti je shqiptar, jo se ke tokën, ti je shqiptar se të ka bën nona dhe baba. Ti si kinez, ti si arab, ti je shqiptar prej gjakut që të është dhënë, të kanë falë Zoti kur ke lind, siç ke nonën, babën dhe vendin ti nuk e zgjedh dot. Po më na boni hipokrite, në burr, se është e tmerrshme, është 2025-a. Po vjen 2026-a, po flasim drita dhe ujë akoma. Edhe thoni po s'kemi faj ne, se faj ne, kush e ka fajin, ore? Po ne e kena fajin, ti, unë, ai gjithë tjerë që rrin. Po unë pak të kam zgjedh denoncoj. Dal me emër mbi emër, unë po flas për Shqipërinë, unë se tjetë për Italinë, unë s'flas se më plasi trapi mu për Italian, apo për Gjermant, mi zgjidh hallin këtyne.